Shërbimet e Komisaratit të Policisë Kruj, në mbështetje dhe me drejtorinë vendore të Policisë Tiranë, si dhe grupet e FNSH-s, ditën e sotme kanë përmbyllur me sukses fazën e 29 të mega operacionit Territori i Pastër. Aktualisht janë duke operuar kryesisht në zonat malore të qytetit Kruj. Deri në këtë moment janë azgjësuar rreth 1200 bim dhe është bërë mundur kapja dhe arrestimi një personit në flagrant. Komisarati i Policisë Kruj në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë, po kryen hetime intensive për të bërë të mundur dokumentimi dhe identifikimi dhe vendimi përpara përgjegjësisë ligjore të të gjithë personave të implikuar apo të përfshirë në të gjitha fazat e këtij mega operacioni. Dua të siguroj të gjithë qytetarët se tashmë policia e Krujës ka të gjitha kapacitetet profesionale dhe të gjitha burimet njerëzore për të garantuar rende siguri dhe për të luftuar çdo palishmëri. I ftoj të gjithë qytetarët të Krujës që të telefonojnë në numrin papagesë 112 duke garantuar anonimat të plot dhe reagim të menjëhershëm profesional të policisë shtetit.